Për të tretin vit me radh organizohet festivali Ritual Piano Improvisation, i vetmi në rajon i bazuar mbi artin e lashtë, por edhe atë modern, me fokus improvizimin. Në teatrin Migeni performoi pianisti Fabrizio Taviucci. Drejtori artistik Robert Bisha tha se për herë të parë ky repertori i festivalit vjen në Shqipëri. Një program midis kompozitorëve kontemporanë që kanë përdorur improvisimin e lirë, por që e kanë hedhur në partiturë. Që të thotë, një eksperiment tim i viteve 1900 edhe i kohës tonë. Fabrizio Taviucci është një nga pianistët ikona botërore që luan një program të tillë. Është një rast unik. Është një rast mjaft intens. Intens dhe shumë dimensional nëse mund të përdorë këtë fjalë. Pjesa e parë ka me kënd me disa autorëve shumë të njohur si John Cage apo Jacques Brochelsi dhe pastaj pjesa e dytë pak më minimaliste. Nështë është hera par, jo nështë është hera par që duhet ky repertor në Shqipëri. Pianisti Taviucci tha se është rëndësishme për të njohur artin mistik. Ajo që ndodhi është që publiku pati mundësi që të dëgjoj një pjesë shumë të rëndësishme të historisë së muzikës. Repertori për këtë viteve 90 dhe jam shumë i lumtur që performova në skenën e teatrit Migeni me këtë muzikë kontemporane. Është shumë e rëndësishme për të njohur klasikët dhe karakterin e kësaj muzike, e cila ka ngjashmëri, besoj me një qytet të lashtë si Shkodra. Është një muzikë shumë intime dhe me cilësi dhe që shkon, besoj për një publik të përzgjedhur. Është një art mistik që ndoshta të fut edhe në mendime të shumta. Pastaj, pjesa e dytë e festivalit ishte me një reportor tjetër me po aq vlerë. Për mua është hera parë në Shqipëri dhe këtu në Shkodër, një vend shumë interesant që më tërhoqi që në momentet e para. E di që kemi shumë të përbashkëta mes Shqipërisë dhe Italisë. Dato come orchestra di percussioni. Sono molto molto felice. Jam shumë i lumtur që po bashkëpunoj me festivalin Ritual Piano Improvisation. Ky festival ka një muzikë të improvizuar shumë të bukur që mbart dhe vlerat e larta artistike. Është disi special dhe sjell muzikën kualitative të Italisë. Po ashtu, jam i lumtur që ndodhemi në Shkodër me këtë reportor të artit kontemporan dhe një artist të afirmuar në botë si Fabrizio Taviucci. Fabrizio Taviucci është pianisti muzikës bashkohore dhe improvizues, kërkuesi i traditave më mistike muzikore të lashta. Një nga interpretuesit më të rëndësishëm të muzikës bashkohore të 900-s. Ai ka publikuar albume të ndryshme dhe gjithashtu në ECM label. Taviucci përveç improvizimit, duroi muzikë nga John Cage, Giacinto Scelsi, Alvin Curran dhe Terry Riley.